Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Ja ku jemi sot në këtë të martë, në datë 15 nëntor, ikulli gjysma e nëntorit, si pa kuptuar, po vjen. Po vjen. Po mbaron dhe ky vit. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, keni mirëmëngjes të gjithëve, një ditë të mbarë, dhe pse ka nisur pak si me vesh shiu, sa mund të ketë rënë gjithë natën. Nuk u hap kohë, do më ka rënë gjithë natën. Ne nuk dimë ç'ndos të brenda. Ne dalim vetëm kur del dielli ose kur është shembur për jashtë. Kupton, jemi si në buker. Mirëmëngjes Romina, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zot i Demi, mirëmëngjes. Po i përjeton këto ditë të vjeshtës së tretë? Po i shijoj shumë, se duke qenë se ia ftohur temperatura, ndihet më shumë batania me korrent. A, e kuptova, e kuptova. Do ti e mban gjithkohës në prizë apo e heq kur ikën nga shtëpia? Kur ikën nga shtëpia po e heq, po kur jam duke fjetur varet sa vap kam, lëviz gradën. A, lëviz gradën. Mrekulli. Paska nervat lëviz gradën. Ne prej Romina zona erisin çkim ne. Se ti je Romina, ja buzon. Me shumë mundsi. Fabi, mirëmëngjes Fabi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Si jemi sot? Si çdo ditë perfekt. Si çdo ditë perfekt, perfekt. Nuk ka asnjë gjë që nuk shkon sot. Edhe nëse do ke, do dita përballoj dhe ah, mrekulli, mrekulli. Po ka parë ndonjë gjë për shenjën e vetë horoskopit. Patjetër. Nuk ua bëj me hile, jo. Nuk ua bëj me hile. Domthonë i shef ku i shef gjithë. Shef gjithë në dashuri, gjithë. Megjithatë, ne jetojmë në Tiranë, nuk jetojmë vetëm në studio, prandaj bëjmë. Jo, si zot. Ne studio, na qillon, dalim edhe në studio. Dalim dhe jashtë televizionit dhe kuptojmë që Tirana nuk është vetëm kryeqyteti i rinis, por si pas me, është kryeqyteti i Italisë. Italisë, po. Po. Nuk ke lagje Tiranës, zgëqje Tiranës, qëndër Tiranës, po zgjete një italiane, pa mundur. Ore dy se janë të shoqëruar. Po, pra. Ore, pse ka kaj shumë italianë në Shqipëri? Po, unë pëlqen. Shqipërisë. Po mirë, ne me qindra maksimumi me mira vete kemi quar në Anglije, thonë po na pushtojnë. Po. Ndërsa italianët tu janë. E ke dëgjuar se para disa ditësh e dëgjuam edhe memen. Mbaroi Italia, nuk ka, është krizë edhe në Itali. Po, është krizë në Itali dhe vim këtu. Në fakt, më deshtë u thoja para disa javësh në Bari me avion. Plot avion. Vetëm me të moshuar italian. Që vinin në Shqipëri. Jo, që po iknin nga Shqipëria, do më duket kalonin një fundjavë, bënin një, ku e di unë, merrnin një lekë. Fundjavë të këndshme në Bari. Edhe ktheheshin sërish në Shqipëri, domethënë janë pensionistë italianë. Po si dallove ti që ishin italian? Flisin italisht. Do të flisin italisht. Mendova se kanë shqiptarë që flasin shumë italisht, por që ata mund të flasin akoma edhe më shumë gjithkohës. Po ishin gjithë nga 60-70 vjetë. Ah, ok, mirë, mendova se ishin dashurishë edhe kosin. Po, ishin çifte, nuk është se ishte një e dy, edhe vinë, kalojnë pensionin, o, këtu, në Kosovë, edhe her pas herë duhet shkojnë në vend e tyre, bëjnë një kontroll mjekësor, kështu me radhë. Pra, italian, gjithandej. Gjithsesi, italian e dallon me. Domthonë nga gestikulacionet, nga, domthonë nga këto. Si ta dallosh? Nësa ne jemi? Ne jemi. Ne s'ka nevoj fare t'jemi, mjafton të shofësh burrat shqiptarë, si gjithë me këmbë të hapura, si kusa ka dalë nga ginekologu. Mos ka rënë kokën, pastaj që është... Po, brapa e kemi. Por, ne i dim defektet tona, dhe vëndë dhe njofë. Por, flasën dim dhe të botës. Flasën për tjetë, është normale. Si ta dalojmë një italian, kura im nuk flet, nuk në thot qao, si ta dalojmë? S'ka nevoj fare, shumë e led. Po, shqiptarët si flasën telefon? Edhe heqë dhe telefonin nga veshë, shikojnë a ka valë, të ndërkoj që valë, ka gjitha të dhe. Dhe nuk e kuptojmë pëse nuk digjojnë, të plasë, e mbajnë mikrofonin lartë. Mjafton të jesh në fillim bisedës, a ke ofertë, apo të marru? Po, ka, fillim bisedë nuk është kjo, a vini njëri është, aaa, Romina, Romina, dhe ka gjithmonë një pyetje, pasi thuhet mirë pafshim. Pa tjetë. Do me t'i bënë gjithë bisedë. Se ti e thua, mirë pa që kam dhe i përgjët. Kam dhe i përgjët. Po, pra, me gjithë atë. Shqiptarë. Këto vinë nga karakteret komtarë. Po. Ne kemi karakterin tonë, ata të vetën, në gjajmë, sepse me zdetarë jemi, por nuk gjajmë 100%. Se ata si janë si ne, për ndaj nuk gjajmë 100%. Me gjithë, ka plot gjëra që kemi të përbashta jo vetëm e italiana, po me gjithë botën. Sepse edhe ne jetojmë në i botë madhe, marim stereotipet e botës madhe, për shumë dëgjojmë një dhënë muzikë, apo jo, Fabi? Po, për shumë... Muzika, për shumë këtu që do, një në këtë di. Shfarë muzike, dëgjojmë ne, për shumë Dua Lipa nuk do ikin Katar, për shumë e mora vesh. Po e mora vesh.
Nuk pranoj, sepse atje shkelin drejt njerëzve. Po do vi në Shqipëri përpara, kush e di mund janë ndërmendje neve dhe? Jo, jo. Katarisht të dielën, do. Na, u. Megjithëse po të vi, urdhën ai frashë, ajo duhet ta marr. S'do ta marr vetëm Rita. Po jo të njëjtin, ne japim në një urdhër tjetër. Urdhrin e Dirama për shkakun. Po. Nuk ka dalë akoma një urdhër tjetër. Atë urdhrin Abdyl Frashë, është më mirë. Është një urdhër më i mirë, domethënë. Okay. Se këtë urdhën e Rominës e lëm për më vonë. Nuk është se do ta marr Brezi Jon këtë urdhër. Okay. Për Merita në karrierë për shkakun. Edhe Brezin ton mos e shik kështu, domethënë, sigurisht nuk do urdhra, domethënë. Nëse, do më thënë, por, me që jemi në i botë globale, kemi parë, po thuhet, një të gjëra e kështu, dhe imitojmë një të gjëra. Një nga skenat më kaldë të kinemasë është në filmin The Ghost, ku Demi Moore dhe Patrick Swayze janë atë momenti kur gatuajnë baltën që bëjnë qypin. Ke parasysh apo? E prishet ai qypi, ata punojnë, prish nuk. Domthonë sa veta, sa çifte e kanë provuar këtë gjë, domthonë. Të gjithë ata që smerin vesh nga këtë për të ndërtuar me baltë. Domthonë të gjithë ata që janë munduar ta bëjnë edhe janë. Të krijojnë baltën e tyre. Dhe janë një grup punëtorësh të cilët e kanë realizuar këtë skenë të Demi Moore dhe Patrick Swayze. Po, duket original. Duket original edhe. Më fal nga këtu kanë nisur regjisor. Po, pra, po, pra. Pastaj është bërë balta, se s'kan pasur shumë sasi atë. Më duket jashtëzakonisht, domethënë, pastaj tek fundit Shqipëria po ndërtohet, domethënë, shqiptarët e kanë betonierën si. Shqipëria po ndërtohet dhe secili ka nga një betonierë. Nëse se ka, duhet ta marrë. Ose e merr me qira, ose e merr borxhet e komshisë, ose e vjet. Domethënë, janë gjitha mënyra. Po një betonierë për katër shtëpi. Mi, kjo është vetëm për çiftet, besoj, për ne. Kush me betonierja? Të marrësh betonierën. E merr me komshin. Po, do të edhe merr taksi, domethënë ti mund ta bësh të skenë me Albanin me që është aktor, domethënë. Varet. Ai që tepër që Albani qoftë të kujtohet përpara disa javësh na mësoi çfarë ishte puthja skenike. Po. Po. Po tani është akoma mirë se Albani nuk ka bark. E, shumë mirë, domethënë. Ja, si zgjohet Albani ke gjumi. Me që jemi tek shqiptarët dhe folëm jo si dallojmë shqiptarët, jo si ecin shqiptarët, dhe çfarë bëjnë shqiptarët tek shumë radhë, le të shohim se si shkon shqiptari i thjesht, i zakonshëm, një si puna ime për shembull, të blej bukë. Me pijama? Edhe me pijama, çka ka? Le të shohim si shkon shqiptari dhe blej bukë. Nuk shohim çdo ditë në punë. Oh. Edhe Romina ka mësuar të parkojë. Gjithsesi. Atë sheshi. Po, pra. Aty nuk ishte as rradh, por më zhvetoi aty që ai po priste radhën dhe u mërzit. Do ket pas njerëz mbrapa dhe kanë nxitur ta zëj radhën. Okej. Tani do kemi shumë shpejt zgjedhje, sidomos në 14 maj, lënë në 15 maj, diçka tjetër. 14 maj, pra ajo është ditë e diel. Dhe në Tiranë pritet një garë shumë e fortë, pritet një garë shumë e fortë për vendin e dytë. Po. Sepse Lali për i shef gjitha konkurentet, nuk është se... dhe për bëndë dy të jetë gare forë, pak e shumë si Seria A në Itali, dhe më thënë. Që gjithë është gare shumë e forë për bëndë dy të. Po, këtë kemë më favorit, tani për tani duket, që është për bëndë dy të. Nga këta të dy të, dhe më thënë, kush është më favorit për të zëmë. Tani varet, sepse kemi primaret një, do të gjejmë primaret. Janë ata që garojnë për vëndë dy të tretë dhe do dalë të dy. Dhe post primarëve, pëstajnë dhe kandidat të tjerë, dhe kandidat shumë fuqishëm, por në gjithë të garë, ka i të fort, për vëndë dytë, është një person, një politikan, një shuar, ishtë deputet, që është i vetëmi që ka platformë për Tiranë. Që e ka bërë të ditur platformën e Tiranës. Ma dje, ja ka kalu dhe Lalit. Lali akoma nuk e ka dhënë platformën e tjetë për Tiranë. Këta të vëndit dytë kanë fillu të thonë në i gjë, por në përgjësi burë, këtë në gjithë të më. Dhe është njëri që mund në rregulloj Tiranë. Dhe më këpë, vëndet dytë e ka të sigurët, por mund të afrohet Lalit. Dhe në qofë se tani Lali ne kemi dhe shok, apo jo. Dhe një këshill mund t'ja japim, në qofë se duhet kesh frikë. Ki kujdes në këtë garë, mos shi tek opozita, fare, tek partia demokratike, jo, por shi pikërisht tek ky person, i cili është dalluar në politikën shqiptare si njeri konservator. Ki parasyshë, Lali, se në qofë se ta marrin këthes, nuk do t'a kuptosht. Pra ndaj, për dimuar Lalin, po japim platformën e kandidatit në fjalë, që është i jashtëzakonshëm.
kishte disa gjëra që nuk kuptova në këtë platformë. Më thuaj. Ajo e para e makinës, siç të nuk do lejohet asnjë makine pa larë të hyjë në Tiranë. Pra ishte shumë e thjeshtë. Do të thonë, do në hyrje të Tiranës do krijohen nga këto larit e jashtme klasa. Lahet, ti futesh brenda, lahet makina. Dhe ikin plura gjëne, dhe kur futesh ti në Tiranë, futesh i pastër. Të do ishin falas. Nuk e sjell baltën e qyteteve, ta sjell. Ishte 2 euro, 55 gradë. Kosto, po 55 gradë duhet patjetër. Domthonë do lahet makina dhe ti futesh. Po ne që i lajmë mirë në 2 muaj. Ne ndosim ja pra, që tani do ta lash sa herë dalish nga Tirana. Madje sa herë hysh në Tiranë. Po dalë ditë si dush. Ai u tregua vërtet zotni, sepse thashë, nëse s'keni platformë, merrni platformën time. Po s'mund dini pa platformë. Po pra, është drejt. Pastaj ky do bënte edhe tramin nga Tirana në Shpellën e Plumas. Sepse ku është një kryqëzim? Po pra. Po unë e di që bëhet kur bëhet kështu, bëhet i ve vizën, domethënë ve kryqin. I di gjitha gjërat gabim, domethënë. Po a bash kështu. Dhe gjë e fundit që mësuam është që po të shohësh emisionin e juaj ekipit ke kryer një akt. Po. Domethënë ne sapo nëse keni kryer këtë akt, ne e kryem. Ne sapo e kryem këtë akt dhe sheshini jemi mirë, domethënë mbas akt bandje më të qiruar, mbas kryes akti. Domethënë jemi më qetë, domethënë si më të liruar, domethënë si më të lehtë. E pas të dëgjove platformën. E pra. S'kisha dëgjuar më herët këtë platformë. Një mrekulli. Është nëse mbyllim rubrikën Lumsi ne që jetojmë në Shqipëri dhe pas pak do të kemi titull kryesor të gazetave, një edicion të shkurtër të lajmesh nga Romina. Mëtej, pastaj në studio na do të tregojmë histori shumë interesante. Apo. Po, dhe në fakt është historia e një djali 19 vjeçar e Clay DJ. Ai është DJ 19 vjeçar nga Durrës, i cili sot do të tregojë historinë e jetës së tij, një histori sa trishtuese, aq edhe motivuese. Bëhet fjalë për këtë djalosh që ne shohim në foto, një transformim realisht për e shikon dhe thua që çfarë ka ndodhur me të Ashmir me shëndetin, por fatmirësisht ai e ka luftuar dhe mbijetuar tumorit, por pajisjes së tij të mikserit nuk e shndar asnjë sekond as në shtratin e spitalit ku ai ka marr kimioterapi, radioterapi dhe fizioterapi, sepse nëse mjekët i kanë thënë që nuk duhet të lëvizë dhe rrezikon që të paralizohet për gjithmonë, ai sot jo vetëm që është ngritur në këmbë, vjen në studio dhe tregon historinë e tij dhe pa diskutim do të kemi një playim, një miksim muzike nga Clay DJ. Dhe është një histori që vërtet duhet ta dëgjoni dhe të frymëzoheni. Pasaj që kemi thënë dhe dje, jemi në vigjilje të panajrit librit dhe këto ditë do flasim goxha për librat, për letërsinë e kështu me radhë. Rikthehet në studion e ABC-s mëjesit, Namik Doklja, shkrimtar, publicist, ish politikan, por sot si shkrimtar, sepse do të paraqes panajrin e librit, romanin e tij të fundit, Covid 1984, kështu titullohet ky roman. Është një histori jashtëzakonisht e bukur, jo thjesht prej sëmundjes, por prej një historie pendimit, në qoftë se mund ta quajmë kështu. Është një libër me vërtet shumë i bukur. Pastaj do të kemi dhe një botuese, është botuesja e Media Print, Anila Bisha Leka, dhe flasim për letërsinë për fëmijë në panajirin e librit, propozimet letrare për të vegjlit dhe të rinjt që prezentohet nga kjo shtëpi botuese fokusuar kryesisht tek librat për fëmijë. Me thënë drejtën, domethënë gjithë mendojnë që si shkrimtarë të mëdhenj etj. Mbledhin pjesën e luanit të panajirit, por në fakt unë tek shtëpia botuese Media Print shoh njerëz pafund, domethënë fëmijë pafund dhe njerëz pafund. Domethënë është shumë e veçantë. Dhe pastaj do flasim për horoskopin. Domethënë një gjë që hasur që në fillim të programit që Fabi është goxha në humor, sepse duket horoskopi i saj është premtues apo jo Fabi? Sot po. Por nuk do flasim për këtë gjë, sot do flasim për ato që kanë ditën pak të zymë si dita, si shiu. Si shiu. Që gjetarit dhe peshqit. Çka ka? Janë pesimistë sot gjithë ditën. Nga e kanë ngarkuar. Shigjetarin kur ka lindur? Peshqit, atje mbahut e peshqit. Ç'të duhet shigjetarit? Peshqit kur ka lindur? Po në shkurt mars. Jam pesimist, a? Pesimist gjithë ditën e ditës. Gjithë ditën e ditës. Mbajmë edhe këta me gajretat. Vëmë kemi halë në pesimizmi tonë, do më ndo të majmë dhe pesimizmi në këtyre. Po ti e mirë, shenja jote shumë mirë, thotë. Në të farë shenja është? Në të farë shenja jote? A e shenja Demit dhe gjithë shenjat e tjera që i do qefi. Demit se kam bjemi në Demit, për ta gjithë shenjë... Në më për skarën që, unë mund të kalojt e shenja Demit. Këtë duash. Po, në rejë. Ja mirë, sotë. Në dashë rejë sotë, se
Se dashi është mirë sot? A, prandaj që ke kështu. Por nuk kam bërë me hile, ha? Urojmë që BC-ja të jetë dash sot. Jo, da një sy. Inshallah. Po. Urojmë që të jetë dash. Por ta janë pesimist të mbrojmë. Pesimist sot. Po pesimist domethënë apo pesimist? Deri në gradën e fundit. Ja, pesimist domethënë që po jo mos e zbohet kjo. Po no. Ankesa jo. Gjithë ditën. Oho. Ke shkuar ka që ankon. Fal, po çan ndryshimi ka nga sot me dje? Yjet, yjet. Çdo ditë është ndryshe nga njëra tjetra. Në pesimizëm. Yjet ndryshojnë. Pesimizmi gjen. Po, pra pesimizmi gjen. 15 nëntor, 15 nëntor. Më thuaj çka ka ndodhur. Në Kosovë në vitin 2009 u mbajtën për herë të parë zgjedhjet vendore pas shpallës së pavarësisë. Mrekulli, mrekulli. Kush i fitoi? Nuk e di un, po u mbajtën zgjedhjet. Mirë. Kjo ka rënë që i tim ban mend që u mbajtën zgjedhjet. Është ditë historike. Pastaj tani, ba. Ktu kemi punë tani. Se kemi Oriz me pulë në Tiganë. Të mënë, këtë oriz me pulë në Tiganë, nuk e qymë do të pilaf me pulë në Tiganë? Jo, e disi tavë oriz, di tavë. E disi e quem? E disi e quem? Oriz tëme. Oriz tëme? Ok. Tani, në foton që kam ndjerë unë sot, e kam bërë një pjasëm të bollëshme. Të bollëshme, po. Të bollëshme. Por, do kemi... Kjo duke që mështë të furës. Do kemi fileto. Kjo foto nuk ka lidhje. Do kemi fileto. Do me ato kofshet kratë, ato që pa nuk janë. Nuk janë, ato i heqim. Nuk kemi ndarë mirë. Por, është një shembull shumë i mirë, që ne në shtëpi mund të bëjmë të gjithë pulën. Po, të bëjmë gjithë pulën. A, mirë. Ne kemi fileto, po ju mund të bëjmë gjithë pulën. E bëjmë fileto se Albani e mban dietë. Do të skuqim me fileto? Do të skuqim, bashkë me orizin, do ketë karota. Si do të skuqim, rradha punës. Kë skuqim parën, dytën, tretën. Se më bëjmë të ndihem një peshk, apo shigjetar, pëse? Po, pra. Pesh të ndihesh më mirë. E bëri peshk në emision. E bëri pesimist. E bëri pesimist në emision. Po, këtë osku që më parën? Fileto me ndoj. Me gjallë, pa po me va? Me gjallë. Me gjallë. E di sa më përqen kjo fraza. Ne nuk përdoj. Me ndoj. Sa thot me ndoj? Ne nuk përdojnë vaj. Nuk përdojnë vaj. Ne kemi gjallë, pëse kemi kap me qmim shumica, jo për gjithë. Po. Dhe me pas do të ishtem karotat. Karotat, pa tjetër. Lëngun që kemi... Jo. Jo, s'ka të atë një lëngun. Nga zirja, e fileto. Pikërish. A, kemi zirë njërë fileto. Na, kuptohë. Pas ta e skuqim. E qartë. Se ju për pjata. Po pilafi? Edhe pilafi, në dhe një gotëri. Do të kështë barë, më ndonë që pilafi do të pas lëngu. Do të skuqim pak, më ndonë. E, do të skuqim, më ndonë ti. Si para lëngu pas lëngu, me lëngu do bëm pilafi. Po mi për da e pytje. Se mund këtë plot njerës të cilët, e ndjekin vetëm këtë pjesë, e nuk kanë ko, ose janë punë, gjatë ko si të gjënë e florënë. Atere, bëni pilafi, pini lëngun dhe shtroni pullën. Në regullë, ata e bëni nga ora 7 dhe në 8, e bëni si që thot Fabi, dhe këshu, janë shtuar pak rastet me Elmim në qytet, po të e gjërat vogla. Elmimi ka ardhur vetëm nga gjallë për te, për dëngë me në qështë. Pa tjetër. Pas taj kemi ëmbëlsirë me çokoladë dhe qumësh kokosi. A, tu rri drejt. A më fapë. A më si bëhet. Marim çokoladën, do këtë çokoladë kërët. Pa ngatruar fletën që kam përbërë. A, ke ngatruar fletën. Po mi nga thuja të fletën që ke edhe në vjetër. Ha, se nuk ka pa njerë. Ate që ke në mund. Êshtë një mërëzirë shumë e komplikuar. Mos dhe jetë këshu mus. Mos është mus? Êshtë si mus, papa. Do bëhet me qumësht, kjo qumësht normal, për me qumësht kokosi. Me qumësht kokosi. Do këtë kakao, një seshte që të bëhet pak lëngu. Masa kremoze. Masa kremoze, po. Edhe qumësht kokosi. Po, shqeqerë në për mëngojta. Kallë, i lokocisit. Por, kemi edhe dekor. Kemi edhe dekor. Që do bëhet me kumë. Pas kemi dekor një dosë. Me arë kokosi. Do bëhet me arë kokosi dhe me kumbull. A do e vendosim të si ëmbëlsirë në arë kokosi të hapur, apo... E, po shumë e një qikë sipër. A, dhe edhe pak sipër, plurë arë kokosi. Dhe që kishim tjetër? Dhe kumbull të zezë. Kumbull. Jo, nuk e hedhim sipër. I vendosim anë ashtë pjatës. Kumbull të zezë. Kumbull. Nga to të thatat mi. Po të thatat thatat. Të thatat. Me bërtham a pa bërtham? Pa bërtham. Pa bërtham. O shafe. Në qëmë të mbyllim e kajqë. Bjërset e mija. A më fabi anë se është mirë, nuk është kejtë. Po nuk e mërë veç të musim, po s'kajqë, po ja fali. Pastaj.
do na vi në studio profesori. Profesori Gzim Tushi, i cili ka publikuar librin e tij më të ri, Shoqëria dhe Sociologu. Në fakt e ka Sociologu dhe Shoqëria. Në fakt, nuk ka rëndësi, por kjo mund të jetë një ide që profesori në botimin e dytë ja ndroi titullin. Vëllimi i dytë. Dhe Shoqëria, po. Jepi. Një libër me këshilla nga profesori, si të sillemi në rastet e shoqërisë së sotme. Është një libër që i përfshin të gjitha grup mosha, si të rinj deri tek të moshuarit. Dhe problematika që ata kanë. Dhe pastaj kemi do flasim për make-upin sot dhe për fytyrën, se si ta përgatisim atë përpara se të vendosim make-up. Dhe në studio me ne do jetë Pranvera Metolli, make-up artiste, por edhe estetiste. Boftajr. Të mësojmë një gjë tjetër. Të paktën këtu e sigur që do mësoj shumë gjëra, se nga gatimi. Po edhe te gatimi, ma. Edhe te gatimi. E di se një në ngjitje. Ti nuk e ke idenë se si, po do bësh, unë ndjej që do bësh shef. Shef redaksie. Atëre mos të humbim kohë, po do shkojmë titujt kryesor të gazetës.